për banorët 88 në Gjirokastër durimi ka humbur. Çdo ditë aty shkojnë specialistë zyrtar të lartë për të inspektuar, por edhe për të gjetur një zgjidhje. Kësa herë shkoi Shëmsi Premçi, kreu i emergjencave civile dhe drejtori i shërbimit gjeologjik Viktor Dota. Kolonat nuk kanë psuar ai dam të pallatit. Dyshemeja e pallatit nuk është informacione të mira, e keq që e ka nga sipër e gjitha. Nuk është as një lloj si pallati këtu, si ki tjetri këtu. Sepse po të ishte dyshemeja prishur do kishte vënë para gjithë ajo shemje. Premçi u tha banorëve se duhet i kërkojë llogari bashkisë së Gjirokastrës, e cila ka lejuar ndërtimet në shpatet shtufore, sikurse u tregoi aty se si do të veprohet. Puna e parë do filloj me pilotimin e zonës së rrëshqitshme. Në trung, mbi rrugë, pastaj do filloj largimi i dheut sipër, pastaj largimi duke ardhur nga poshtë-poshtë, duke lecuar nga lart-poshtë dhe duke e shoqëruar me mure mbajtës dhe pilotim. Dhe plus kësaja duhet edhe të mendojmë pastaj të mos mbjellim më fiq edhe domate, duhet të mbjellim akacje, bim që rrisin që ndrushmërin e shpatit. Por për shefin e emergjencave, disa familje nuk duhet të futen e të banojnë atë pallat pasi rreziku është i pranishëm. Po të mpysni mu, në seksionin që ka marrë goditjen, është mirë të mos banoj askush. Banorët e pallatit 84 prej më shumë se 3 javësh e kanë pasur të vështirë të jetojnë në shtëpitë e tyre, edhe pse 3 familje u kompensuan, 18 të tjera jetojnë me ankë pasi në çdo kohë ka shkarje të tokës.